Veshur me kapuçe dorashka, ky 47 vjeçar nga Rogozhina hynte në përbanesa e vithte aty parajse ende me vlerë. Rezulton se në të njëjtën ditë Benisula ka vjedhur shumë parash në 3 shtëpi në Golem. Nga hetimet rezultoi se më datën 24 dhjetor të vitit të shkuar, ai ka marrë në këto shtëpi 130.000 lek, 7.000 euro dhe 3.000 dollar. I dënuar më parë, po për të njëjtën vepër penale, Benisula u arrestua në flagrancë nga policia, ndërsa në cilësinë e provës materiale, u sekuestruan një shumë parash, 3 ora dore, fitil, zjarr përcjellës dhe sende të tjera të dyshuara të grabitura. Ndërkohë po hetohet për të provuar ligjërisht vjedhje të tjera që mund të ketë kryer 47 vjeçari nga Rogozhina.